Me më pas thënë dikush, kur i këm pas 15 vjeqe, me 27 vjet kam i u gëzu qëtin e senve, nuk i kisha besu në këtë forë. Që me shaki porosi. Unë jam një 70 që shto unë në bazona gjithë. Edhe me qatë rrugë thash, i rujta do pare. Ulen, me mra tavolina deri qëto. Është edhe nuk është për që të punë e marune, ama unë e pe shpifi. Të pija ma e keqe ever në jetën teme që e kom pas. Kështu anësh, anësh. Sa po. Mami! Doj që tash është koha për ndryshim. Dhe përshëndetje njerëz, mirë se vini në kanalin tim të YouTube-it, mirë se vini edhe me një video të une, mirë se vini me një rregullim të shtëpisë, të banesës ku jetoj une. Këto ndryshime që keni me pa në këtë video, veç ju kum kallëzu edhe atë ditë kur kom hi në këtë banesë edhe ja kom spjegu që do sene nuk po më pëlqejnë, edhe do sene kam i ndru me kohën, e mendoj që tash është koha për ndryshim. Amo, para se të bëj ndryshimet e mëdhaja, unë të njëjtën kohë ky video kam e kon edhe haul, mi u kallëzu se që kom ble për shpi, e si sene. Tash për tash e kena një mini haul, edhe ky video kam e pas shumë pjesë të shkurta. Besom në nuk po moj unë një ditë me marrë edhe me thonë, aha, tash po shkoj krejt qëto me ble për me mujtë me bo një video. Jo, kam e kon video copa copa. Me në shumë kohë se jam të e bo gati edhe dhomën e Algës, kështu që t'ja u kallëzoj si shpejt e shpejt çka kum ble unë sot, edhe në vazhdim apet ju kallëzoj se çka kum ble edhe ma vonë, nëse më kuptoni. Fillimisht e kum ble këtë rrumbullakin për vete, për me i ba ushtrimet për këtë barkin poshtë, nëse më kuptoni, edhe kum pa që më duhet një qëse. Këdi, edhe këto janë të buta, ma merr menja edhe nuk të pijet shpina. Që kam disa pajisje për ushtrime, nuk e di, veç edhe mungon bukën me lanë. Ke numër një, nuk është për shtëpi, ama për mu. Tani, apet diçka për mu, oh my God. E bleva një maicë carit për veti, ka disa kësi shka i thojnë, edhe pat materialin ko gjatë mirë pak si ma e të rashtë, aman për këtë kohë, edhe më pëlqejnë fakt nuanca e maicës, e caritës. Tani i bleva një par grellonka për veti kështu për shtëpi, se as një par grellonka nuk i kam të mira që më rrinë trup edhe që nuk më shkojnë nerva edhe që nuk më binë të vogla ose të ngushta apo të shka. Tani sa gjatë kum dosht Algës me ja gjetë një par kësi balerinka me ja mos, se tash është koha e mirë edhe po by the way sot jam të e përgatit edhe dhomën e Algës, edhe të njëjtën ku jam të largu gjanat e dimrit Algës, to 3% paska për shpe. Po edhe që to Algës jam ura si kurdele, edhe më pëlqej lastiki që nuk është shumë i trasht, amën është me mujt me ashtë ngu flokt mirë edhe mos mi dhimt. Ka Algës një libër për me ngjyros. Vazhdojmë. Tani po, ja bleva edhe një par grellonka kësi të zeza, nuk janë ashtu shumë trasha, janë tamën. Ma shumë letra se produkte. Tim, para disa dite unë e kom ble që të shishen në dokat në gjambë, nuk jam e sigurt, kafe të ftohtë. Edhe okej është, tani ja ka nis me mu dok shumë, kaq madhësi e madhe e kafës. Kështu që sot e bleva një tjetër. Kuku. Po njëjta. Kështu në sytë e mi mu dok ma e vogël. Pa hajt bili, ma cute se që kjo tjetër. Tjetërës edhe ju prej shumë doket edhe ajo kapoki. Eva edhe një tanjer për veti. Tara që para disa dite në weekend vlog, e keni pa që e kom ble që ta, ama e vrejta që o ka mungon që kjo, plus është edhe një kështu krejt rrafsh, ata bona men, a me ble, a mos me ble, se kjo është e madhe, e gjana, po kuptoni, edhe njëjtën kohë sup a çorba diçka muj me hangër në to, edhe njëjtën kohë muj me hangër për shembull oriz mish të bardh edhe pa mra në tokë, domethënë pa të rrethin, dyqysh po m'bjen ushqimi, apo kuptoni. Kështu që i bleva vetëm dy sa për veti. E bleva një kësi si, shka mi thonë, të ngjere, nuk e di azët çfarë emër me e dhonë, për. Qëtunën e dillën kur po është Alga në shpi me ja zi do sup, si shpejt e shpejt, e me zi pak. Se tani kur po zi pak ma shumë po më dhimet me gjujt, edhe tani po tham, hajtë se pe hoj vet, po jo. Tani i bleva, oh my God. Qëto keset nga Pepco për bërlog janë film, nuk e di qysh mi pas ka marrë zoti meti pas na marrë 60 litra. Hajtë s'ka le, dek. Tani, ja po vrijet që kjo foto, që atje, e Algës, edhe nuk kom pas ram me ashti për vitin e ri që e ka bo fotën me baba Dimrin. Kështu që sot ja bleva që ta, gold. Qëto është problemi jem, që nuk isha e sigurt a jam të ja qëllu madhësis. Ke madhe koka foto. E di, ma merr me një që Albonin është i ma bën ai qare. Kur të vjen. E që e foto e Algës, nuk e di në herë e ja kum kallzu. Gubi jemi vogël. Ciki jemi. Pak e madhe. Pak po pak ma shumë. Dhimet me ja prej që të pjesën nalt. E me lanë për shembull nuk kam këto se shkam e shti. Kam asnjë foto tjetër, veç nëse e bëj një foto neve treve. Shumë e bukur kjo. Ju lajmëru na nesër mas nesër, tjetër mas nesër, kur të blej gjona tjera. Next day. Hello, një ditë tjetër. Kjo u kallëzoj se çka kom blej hala për shpi, edhe i kom porosit disa gjona pak ma të mëdhaja, kështu që vetëm jam të i prit me ardh edhe tani ja u tregoj. Sen e parë është kjo për toilet papera, letra, që çdo që thani. Gjona i kom ble në Pepco, më duket edhe që kjo kjo ja 4-5 euro mos gabusha, se seriozisht nuk kam ku me i lan letrat edhe shumë dyqysh lugos, apo kuptoni, edhe besoj që seriozisht kom pas nevoj për qështu diçka. Ditën e parë që ja u bëna haulin, çka kom ble, e kom pa veç zez, ama kur qysh nuk kombinohet ngjyra zez në banjon tem, kështu që thash ma mirë dora edhe pak, edhe tani kur ta ble e ble qysh duhet. Tani e kom ble këtë kutin për çaj, opa, se unë seriozisht më mëngjes nuk pi mo kafe, mo, që gjatë ti nuk jam të pi kafe, edhe pi, opa, çaj, kështu që jo më bo çaj o kolik, qysh do që thuhet, edhe më shkoj që nerva ato kutijet ashtu gjujtne në për dallap, kështu që besoj që kjo pak ka me ma rregullu. Tash pe kuptoj që moj në shumë ona me ndreq, për shembull moj edhe kështu drejt me mnejt. Moj edhe kështu, nashta edhe nuk është për që të punë e marune, ama unë e pe shpifi. E kom ble një plek, si që e thot na Hasiont. Kjo më vyn për ato pitet e mia që zakonisht i bëj të shëndetshme, nëse me kuptoni, kështu që nuk është najsan. Për nëse për shpeja, vlla. Edhe në fund çka kom pas shumë nevoj është kjo korpa për tesha. Jo e Temus më ka prish kogja, edhe veç për arsye që është e zezë e që të qa mas dere, mos më duk, e këta bile bleva në ngjyrën teme. Ngjyrën teme, ngjyrën e banjës, se qysh e ka. Shihemi shumë shpejt. The next day. Hello njerëz, nuk e di cila ditë është me rënd, ama edhe dy sene të reja i pata ble, kështu që doshta me ju kallzu sa jena t'i prit ato gjanat me ardh, bile që shto po blej sene. I bleva që të dyja, një për kafe, një për sheqer, për kafe të ftohtë, se unë kafe në zezë, e dini që nuk e pi as unë as Albani. Kështu që që të dyja, po më do pak ma cute, ashtu ma estetika, shka do mi thonë. Edhe e bleva që të fotën edhe ju kujtohet një ditë që e bleva që ta nuk po më pëlqen se sens, po duket nashtë kish nejt mirë në i foto ma e vogël për mu duk formja e kësajna, ama qëtu nuk po më pëlqen, kështu që e kom marrë një thjesht bezh, nashtë i kombinohet me, opa, me dhomën ku rrina, edhe inshallah nuk është e vogël, valla se u lodh ato blej si sene. Unë do më thonë shkoj blesa pa lidhje, edhe apet nuk jam, edhe nuk ja qëlloj malësis, edhe apet nuk jam e gatshme me marrë metrën me, ouch, me mat fotën, po shkoj që të blej lidhje pa lidhje, veç sa më vledh gjona. Stupido. Qa ka bo Alba? A është e mundshme? A është? The next day. Edhe masi s'pas ka foto edhe koka pakite vogël, kena mujt me hop tash, opa, bashk. Kjo është masi na nuk kena tavolinë të bukës, edhe me thënë drejtën e dini edhe vetë, as ku me lon, edhe me ble. Kështu që ajo karrika e Algës, që e ka Alga, me thënë drejtën ata Alga e përdor vetëm të shtunën edhe dillën edhe ata në mëngjes për të hanë supë. Edhe mo gjatë ditës në tonë nuk ulet. Kështu që ata kam plan me ja hek krejt. Edhe për këtë arsye kom ble që ta, se ashtu kështu na nuk hojna gati kur bashkë, unë me Albanin edhe me Algën, do më thënë çdo kush e ka kohën e vetë, sidomos unë që jam me dietë, edhe që Alga është në qerdhe. Kështu që kjo është një mini tavolinë, cila besoj që është gjatësinë pak më e madhe prej krevatit në dhomë nejës, për me mujt me hangër buk në tonë, se kjo që përrin në dhomë, duke që është kështu e ulët, ta shohimi, të këqyrim që ka krejt me ndrejt këtu, më do këtë koka pak si zërë. Ama hajde ta shohimi sa është e gjatë kështu, a në vjen tamam deri te krevati. Plani është që për shembull kur të rri unë qëtu ulen, me mra tavolina deri qëtu. Ta shohim qash nuk e di. Shumë shumë e ulët konka. E kjo vjen nalt. Amo po merr ka menja që po vika fix deri te kom. Dhe super e mirë është me mëngjes se unë qëtu në e dillën, kur të kam kohë me pi Nescafe në mëngjes, qëtu shtrina, e tani kur peloj në kauç ata shulën gotën e kafës, po jetë shenjë, e kështu bile vetëm këta e afroj edhe mundet me nejtë këtu. S'kam kohë tash me ndrejq vet, po kur të vjen Albani, ma vonë e ndrejqi, se koka kollaj e krejt santi paska mrena. Ma ngjyra o kam pëlqen shumë edhe qenë pak se qysh do të mu duk. Po duket. Këdi kamerave ka. Do ta vazhdojmë në punën teme ku nala, edhe tani mund të me vazhdu me qëto sene. Ha. Që vesh a ki porosi. Kështu anësh, anësh. Shta po. Mami, po që ashtë qështu? Mami! Pa cute? A që është thonë? A jo, ashtu, 40 anë, jo. Nuk e nëzën anë. Që thotë për ma mirë? O, nëzën shumë vende, babe. Shka je të boj, pul? A je ti një mu bobit tëna? A bobit ti ti një mua? Vavi! Tera. E, shka i ke lënë këto kofshët? Pse i ke lënë kofshët këto? Wow! Wow, tepër mirë. Go. Një alga këto, qa është me mamin kalgjeja mamit? Bravo! S'ka të një, babi të një. Mshele, mshele. Bravo! Ja, që ta dhe një. Që ke të bo alga prit mama që? Pas ki një më qika. Aha. Ku ta tuti që? Aha, boja dirtin. O vlačko, kjo krasniqa. O, që ta Ki dol. Ti një mu bobi. Ti një mu bobit, ha? A luqk? E finally, mas se që Albani i ka montu krejt këta dallop, është koha për mi shproz këta dallop këto, se ju thash që në fakt nuk e di, ju kom thonë, ama dallopin që e kena në banjo, tash edhe ja u kallzoj. Kena plan mi shti krejt mbrëndshme atë peshkirat edhe na shti ato për me la banjën, do më thonë produktet. Edhe kështu që t'ja nisim mos tupi ku ama njerë t'ja u kallzoj dallopin në banjo. Okej, do më thonë, dallopi është mas derës edhe e di fix çka kom ble, se edhe e kom mat edhe krejta, edhe nuk i pengon derës, do më thonë, që kjo që është qëto është 32 centin, e kjo është ona është 30, këne është 40. Albani njerë më tha me lënë këtu të pasqyrja, amo më kish pengu te maqina, kështu që thash no, ma mirë që to, edhe nuk po zën shumë vend, do më thonë nuk pengon këtu ku është shulja. Opa, nëse. Qëtu kam i hek ta dini. Edhe që për fillim qëtu ja kom lanë të mendshmet e Albanit, tash ja shti edhe çorapat. Bili, nëse i nxani, e kisha shti edhe teshat e bardha të Albanit. Qysh në sobë tonë ka me flet one, në sobë të Algës ka me flet Alga, ku janë dallopt edhe nuk kam ku tjetër me i lanë përveç, inshallah me nxanë, përveç qëto. Kështu që hajde tash ti rregullojna, tash çorapat ja shtim Albanit qëto. The next day. Hello njerëz, pas një jave, masi që i kena rregullu ata dallop. Dallop të veç i kena rregullu, edhe ata që nuk e kum përfundu hala, është dhoma ku rrina, ku unë sot jam të ndru tepijen që nuk e di në herë e kum thënë është ama shumë nerva të më shku që kjo që e kena, por është e vogël, edhe sa herë kur pe largojmë këtë tavolinën, po shkon edhe tepija me to. Për fundi kauçit nuk është qaq e madhe për me mujtë me nejtë për fundi. Ngjyrat katastrofë, do më thënë shkurt që tepija ma e keqe ever në jetën teme që e kom pas. Gjithashtu për gëzimin e juj, edhe tavolinën. Nashti unë kallzu se tash nuk po më kujtohet që një muj jam të bo këtë video. Po, e kena bledha tavolinën e ri, tepër ma të vogël, tepër ma të thjesht, tepër ma të lehtë. Edhe kjo u kon okej, ama thash hajt mos e i kom ndru do se pa lidhje ta ndroj edhe qëta. Edhe tepijen, edhe më duket nashti nuk arriti në këtë video. Ma merr mendja që ju. Ama kam plan edhe një par mbulesa me i ble të njëjta, se kogja janë lomit, me thonë që ashtu. Ndo vende kur ja kom po nënës njerë thojt, kur nuk e kom pas tavolinën tem, ja kom po më duket kuqa, pink nuk e di, edhe tani që që të kam it, pika kuqa dhe ka shumë që shto do shenja që po me vrojnë syt edhe kam qef gjithë qysh mi ndru edhe këtu, po mendoj, i ble krejt njëjta, krejt që shto, edhe ngjyra edhe krejt vetëm mi ndru. Edhe dekorime edhe i shoh as harroj, ama në fund ja u kallzoj krejt ato sana që i kom ble, se ku i kom qit edhe se qysh duken në fakt. E tash, plani jem është me hek që tepinja me fshi tepijen, me mshtell, edhe tani me hek këta, në fakt një me hek tavolinën prej dhome, tani tepijen, edhe tani me qëtë rrugë doshta me pastru mrapa krevatve. Nuk e kom pastru më duket prej Bajramit, mos gabofsha. Apo edhe sa i përket tepijes, nana jeme, nashti ja kom kallzu, bleni tepi për Bajram, edhe nuk ka dok shumë e madhe, nuk e di as dhe se shka tha, jo po du ma të mira në këthi. Së më rëndësi, thash kisha mujtu une me marrë, sa ashtu kështu kom dashtu une me ble një për qëto se ju kallzova. Gjo tavolinën nuk më do keqe sa më do keqe që kja tepi. Më tha tani merre se problema në këni, edhe me qatë rrugë thash, i rujta do pare. Ajde tash ta hikim që tavolin edhe tepijen edhe tani nuk ju marrë me veti tu e pastru mrapa se nuk ka arsye. Po, edhe tani shtrunja tepin tavolinën e re edhe ta shohim se qysh po duket komplet. Dhoma ku rrina është finally gati. By the way, në këtë video nuk kam ja u kallzu në është i vetëm dhomën e Algës, se kam videon special për të. Dhe kam erën edhe t'ja u kallzoj krejt se çka bona deri tash. Fillimisht pjesën më të madhe, besoj që e pot, edhe tepër e kam pëlqen që kom vendos me marrë kaq tavolinën e vogël. Me thënë drejtën e kom paramenu për para kaq të vogël, shkaku që Alga më mujtë mu sill me lujt e tejem. Karrikën e Algës e heka, se mo as nuk o ka e përdor. E kom porosit këta, që mundet me shti për fundi kauçit, do më thonë, në këtë fore. Edhe qëto Alga çdo herë kur vjen prej qerdhe, qëto hanë buk, po hajt Alga, po i mësua dhone me Albanin. Edhe po, të pija, mo ma mirë nuk ka se ku me shku. Tash kur pisha krejt një udhe bardh, po më hidhet me i ble mbulesat e kafta. Që kjo shumë ka ma prish se ngjyra zezë. Me pas ka në farë ngjyre tjetër, i shkon tepër mirë. Edhe me i thënë drejtë nuk është që jam aq shumë fans i këtynve sendve, nështë nuk e di e keni vrejt. Lampa apet, opa, lampa apet aty ku është zakonisht. Ky vend më ka me të shpraz edhe s'ka lidhje, dyqysh po nina ma kollaj me marrë frim. Nalt, i heka ato dekorimet e vjetra, i shtina fotot tona, që tu është Alga kur ka pas 8 javë. Algushi edhe këto në fotot tona. Edhe këta e rregullova edhe i minimalizova gjanat për mos me ranu shumë. Do më thonë për me u nxin në balkon, kremet për kam, parfimet edhe spray për huna për Algën, kamera, maskat e telefonit, këto gjanat për shpe, do më thonë random sene. Përderisa këto poshtë i kam ato për fitness. Kur ta përfundoj vendin e radhës, nuk kam e shumë me pa, ama dhe që ato që i përfundoj, ja u tregoj. Okej, përket banjës, përveç dallopit, ju kallzova prej TikTokit më duket, që e kom ble edhe këta një të re. Edhe këto për shumë, opa, 1,80 me 2. Unë jam 1,70 që shto unë në bazona gjithë, 1,71, edhe pe llogariti që deri qëto është 2. Kështu që, po, edhe në fillim që kjo hiq nuk më ka pëlqy, bile bile, edhe këto shpesh kam qef mi ndru se sa i tojnë edhe ban katastrofë. Edhe, jo, në fakt, edhe që kjo koka me siguri 2. Po diçka më shkoj ki nerva se si zhag shkoj ki, për nejse. Unë këto nuk i kam qef hiq, po tash kam e bo, banesa huj, zakonet e huj, s'kam shka me bo, po vetëm për i heki qëto, edhe për qes të rin, edhe normal, edhe ma e ri, edhe ngjyrat pak më pëlqyn. Do këtë tash të rin, ups, që e kam. Kjo është e treta më duket që jam të ndru prej se jam në qëtë banes e jam 6 muaj në qëtë banes. Kështu që ku i ka ato? Aha. A i ka? Kuku. Shajze. Kjo nuk i pas ka këtu. Po do kam ja marrë qësojna. Sa kom la banjën? Po du diçka të vjetër apet me qitë në to. Shumë e shumë, unë e kom menu që me këtë dallap ka me duk shumë e mushne me sene, ama me i thënë drejtën ma pastër qëto kam dukët, se mrena i kom shti senet që nuk janë të do, që u dokshin për para, kështu në përbanje. Edhe mendoj që me qëta, me këtë video, nuk kam mo nevoj kur gjë hiq me ndru në këtë banjë. Një shoha nuk më ndrohet mendja. E kujtohet në fillim sa keq që kom pas edhe shumica, nashti ju shumica se diçka, s'po më kujtohet shumë mirë, s'po më kujtohet komentet, më keni thënë, wow, sa llugën e këne. Unë e disha, po nuk kisha ideja shka me ba me ta. Mendoj seriozisht që ky dallapi i banjës më ka ndihmu tepër shumë se. Fiokat që i kena pas, tash ajo ka me nejtë në sobë tonë, sobë temën edhe të Algës. Që kjo mo, që kjo ka mdo këtë ma ta man mos bon njeri. Dallapt ku në rrishin të mrendshmet, u kanë në dhomë të Algës. Tani mendoj që ka me nejtë në dhomë tonë, edhe për mos ma prish gjumin Albani natën, kur qotë më shku me punu. Çorapat isha të bardha e që sene. Ja kom mas shumë të për Albanin, do më thënë. E kom bo këtë dallap, mos më na bo zhurëm, se burrat si burrat nuk kanë asi ndjenje që janë shumë të zhurshëm, edhe në dikuj me aprish gjumin. Albani kur del prej shtëpie më doket që edhe krejt mahalla e ndin. Ta përfundoj që ta dhe jo kallëzoj edhe dallapin, se herën e parë që ja u kom lënë videon, vetëm i kom shti senet, ala pa i ndrejt që duhet. E sot i kom ndrejt edhe ja kom bo krejt të venin. Jej! Tepër më pëlqen. Me më pas thënë dikush, kur i kom pas 15 vjeqe, me 27 vjet kam i u gëzu qëtin e senve, nuk i kisha besu. Ama tepër cute. Pak po më keshe që o kam jep një farë vibe si me kanë dhomë. Shumë për cute, jo zot. Nuk e di në herë më ka pëlqy ma shumë në këse, se këto mu nuk më pëlqejnë, ju thash veç. Ama tepër cute, hajde tash t'ja u kallzoj dallapin edhe krejt këto gjanat komplet, edhe dekorimet në fakt se çka i kom ble. Okej, dallapin veç ja pa ta kallzu, vetëm nashti që qëta e ndroj me kohën, si ta gjenë qështu njëjtë madhe edhe pak më të bukur. Në këtë korpën e parë, korpa e dekorimeve, që me thonë, i kom shtin këto toaletat edhe qëto e kom fshe atë laserin. Në fiokën e parë i kena tishët e bardha të Albanit edhe të mbrëndshmet e tina. Në dytin i kena peshkirat. Në tretin të mija të mbrëndshmet. Edhe këto është ka i përdori çdo ditë. Dhe më thonë, tani pijamet, tani këto që i përdori pak ma rrallë, me thonë që ashtu. Edhe në fund janë produktet, edhe ato që nuk i kanë zonë i kum shti kështu, nuk ka kur farë lidhe se ashtu kështu s'ka mend kërkush me i pa. Kjo anë që qështu është 30 centin, kjo është 40, e gjatësien e ka një 50 e dishka më duket. Edhe unë veç e kom di që qëtu në është më kish nxonë e dallap, ama e kom paramenu kështu të kthyn, po masi nuk kom mujt me gjetë që se të njëjtë, me shumë fioka, edhe ma të ngushtë, apet që kjo dyqysh mase i karata ma në që kjo anë, it's not a big deal. Tani vazhdojmë që e lullën, ku e kom qitë, që e kom ble më doket në Pepco, e kom ble, po më kujtohet në Pepco. Tani shporta, nëse shporta e zezë për tesha, më ka nejt që qëto, edhe u konë kogja e madhe krejt mirë, okej, më kanë zënë shumë tesha, a nisi me u shky si senat e të musma. Kështu që edhe ngjyra perfekte. Po, by the way, kena ba planirar që të dallap, me që qëto, që qëto, amo do të shoh që maqina sunë në qelsha tani, edhe në fakt shumë ke zanë vend edhe në është i zhduk banjo ma lug. Kjo e toaletit, gjithmonë më rënë shprasë interesante. Nëse fiokat nuk i kam palu sot, po edhe këta përfundimisht e pot, kështu që jam tepër e knasht edhe tepër o kam pëlqen në fakt se që shka dalë në fund banjo, se që të dyja po thuaj se që i kom ndrejq pak ma shumë, edhe nejse edhe koridorin. E tash kalojmë te koridori ku edhe e kena ble që të këtë dallapin për këpuca. T'ja u kthej kamerën. Koridori duket që qështo. I vetmi sen çka kam pengon është kjo vjersa. Sidomos tash gjatë verës që pothuajse nuk kam e na vyt hiq e hiq. Vendosa që kjo ke, opa, që kjo ke mas derës dhomës ku flejna na. Edhe masi që nuk muj me ngjit baskia dhe nuk du, sidomos masi qëto e ko ata për struj, se s'pja di emrin. Mendova me ngjit me këtë lepokin dy anëve. Ka ku që për shembull kjo pallta është e holl, edhe këta ma merr mendja që mundet me ma majt. Po, edhe nuk zanë vend, edhe të njëjtën kohë që ky vendi qëto, të lirohet, edhe kjo e bardh, ma merr mendja që duket bukur. Kështu që hajde ta ngjesimi. Inshallah më rrenë. Ama ma merr mendja që rrenë se për shembull këtë fotën në dhomë tonë, këtë dhomë e di që është e lehtë, ama qatë lipak që ja kena nu prej asaj banesës vogël, hala ka qatë njëjtën lipak, kështu që shpo më duket që mundet me majt, po hajde ta ndreqemi. Okej, jo që bëna pale farë dallimi, ama po do këtë tepër tepër ma mirë, edhe me ju thënë drejtën, kjo është tepër e ulët, edhe nuk po ju rrej, dimenzionet i kom këqyra, ama nuk i kom marrë tash metrën me thonë aha, di që të po m'bjen. Tepër është e ulët, e vogël, ama banesa huj, pse me blena jatë shtrejt, ne këne, plus vetë Albani e ka ndrejt si që e keni pa, kështu që shumë mirë është për njerë për këtë banesë. Po t'ja u kallëzoj mrena, Mesht i kena këta, edhe kjo nuk po më pëlqen që e zezë, nejse, për qilsa. Tani poshtë i kena parfimat, parfimin për banesë, edhe këto janë sene që ka herë edhe atë çantën e vogël e qëto, që do më thonë kur dal, e di që kam e marrë edhe hec vazhdo. Tani i ka katër dyrë edhe një fiuk të vogël. Fiuka nuk ka nothing special, që të përshkirë do të me qu në kerr, nuk e di Albani pse perun qëto. Këto janë roletnat e kësaj dere, kur t'janë nisa Alga me flet në dhomë të vetë, du të me bo terë. Edhe këto janë të Albanit. Tani fioka Albanit, qaq këpucat mëdhaja që i ka, dhe më thënë as që i ka nëza, nuk e di, a është problem të dallapja të këpucat e Albanit. Edhe poshtë ja kom shti papuqët për shpi. Tani, kjo pjesë është e jemja, edhe pasi që nuk mi ka nëzon, normal papuqët i kom shti njëra me tjetrën. Edhe kjo dera është e Algushit. Ndoket që vetëm në dhomën e në dhomën e gjumit nuk kom ble kur gjon kësi herim. Ama për kuzhinë ndoket mas shumë të kom ble, t'ja u kallëzoj. Një vrejt që kom ble enë mas shumë të. Këto dy gotat janë të reja. Kjo si tacë në mas për enë të algës. Kur të hanë boka alga në fakt. Tanjirat e mi. Këta këtë zhicën për makarona, këta pjesën ma cute ever për çaj, për kafe, edhe mendoj që është aq po. Edhe këta nuk e dia ju kom kallzu, që qëta e kom blejnë në Pepco, ka në 70 euro edhe tepër cute, vetëm që pak jo stabile. se nuk po mi nxanë krejt pemt edhe perimet. Po lulate, dhe më thënë, po do të me gjithë një balancim. Pas meje, mendoj që kaq ishte prej meje. Inshallah nuk u marru në i send, përveç mbulesët që kam i ndru ndërku. Edhe po. Kaq ke prej meje, na shihemi shumë shpejt me një video tjetër, gjithashtu të e rregullu edhe dhomën e algës.